Ju e njih një Agim Kirjaqin, e keni parë në interpretimin e shumë roleve, në skenë në teatrit dhe në ekranet televizive, në filmat shqiptarë. Pikrisht për këtë do flasim, është një tjetër artist nga Kosova që në sjellë rrëfimin në Breslonës, bojuni kureshtar dhe digjojeni. Kisha gjiruar film plot tre muaj me aktorin Agim Kirjaqi, që kur ma parë se kisha takuar. Ishim ba miqë dhe na dukej se gjithë jetën kishim punuar bashkë, aq shumë u përafrua me njëri tjetrin. E takove edhe në premierë, por e pata edhe mysafir në Prishtinë. Por kur prit se kisha ta takoj të krusun e tu e ju dridh kokë kam atë shtat gjatin kim që vërtet ishte aristokrat. Por jeta që nga që pamshirësme, sa zvet zdi që ka me ju thanë. Kishim shkuar me shfaqjen Tartufin Tiranë dhe pas provave, dikur e thorës 11 dola me Bajru Shmajkun në oborin e teatrit dhe qka me pa. Agim Kirjaqi po dridhe i kokë kam dhe me zipolviste. O zot, thash, a ky që nga i kolonel Bunkeri, me të cilin hyre e dola 3 muaj edhe jetra Bunkerve anë e kanë Shqipëris, tu e gjirua filmin e Qashkut? Me si mjohu, e mora në gryk nga malëngjimi, më fliste e nuk kuptohej, vetëm syti shëndrisnin nga malë i që mpa. I thash Bajrushit, ata marrim e të shkojmë për drek në durës, me gjithë kejf më tha, veç ku ta marrim një veturë. Mos u bën merak, i thash, Agimi e ka benzin, se ka qënte unë në Prishtinë, por se di se cili prej aktorëve teatrit kombëtar mu afruen për shpritin vesh. Kolegë, më tha, shumë mirë kishe ma banë nëse emergimin, se ka ditë gjithë e kanë harruar. Fatkeqësisht kolegët e ti ikën nga ky, por kujdes se ky nuk mundet me vozit se vuan nga Alzheimeri, edhe do ta ke shumë vështirë, sepse nuk e lejon kur me ja vozit benzin. Mos u merakos, i thash, se mua ma ka hatrin dhe sigurisht do të më lejoj të jem unë shoferi ti. Ku e ke benzin gimi, thash, tu e belbzu e bani me kokë në drejtim të veturës ti. Aty e kishte, në borën e teatri. Ishte muaj që s'kishte lviz nga aty. I thash dëgjo, ne jemi miq të vjetër dhe 3 muaj të kam vozit me Mitsubishin tim të vogël. Atë prishet kejfi që sot të dvozish me benzin tëndë si dikur dhe bashkë me disa aktor nga Prishtina të dregojmë në plazhin e Durrësit, të ham peshk. Si atëherë, me polakët kur gjironë, u munduat më thoshte se unë do të vozis, jo ti, por unë të qesh i tash, gim, jo, se na bëhet e na bërte Qashku. E kuptoj që ka deshta ti them dhe qeshi, se gjatë gjirimeve Qashku s'kishte merak me vozit artistët, i druhej në një aksidenti e pastaj vaj halli për filmi. U futëm në veturë, Bajrushi mbrapa e gimi para, e unë shoferi dhe unë isa. Me që kur Benz kisha vozit, kisha harrue me lëshu frenin e dorës. Nuk e kishte si fortim, a je kishte paste kama e majtë. E Agimi sa mujke i jep të menzjerë fjallën, tu e dasht me thënë shtype frenin, por kurse si si dilte fjalla. E unë se kuptoj e vozit qa, a i të me ruem, mos po i prishet vetura diçka bërtiste. Ma në fundu morën vesh dhe e shtype frenin. Për gati u prisha me ta. Bile ma kapi volanin e deshi me dalë me vozita i, por ndërhyri Bajrushi dhe u kjetsua. Mbërim të plepa, aty afër hotel Adriatikut, shkuam aty ku gimi deshti dhe porositi pesh tegre fruta deti. Pim vend kuqje mua më thoshte ti mos pim bi një gotë se je shofer. Shumë herë mi puthi duar gjatë drekës. Dhe bëse vap me mua më thoshte, se prej kohës gjirimeve këtu në plazhin e Durrësit, kurs mas kam qënë. Nuk rinë kush ma me mua, e lere të më gostis dikun menoj dreka po darë. Sa e dhimshme, ishte ajo që po më tregon të aktori matë shqiptari kindra roleve. E mjerueshme mu duk shqipnia atë dit, të mjerueshme dhe kolegë të mi shqiptarë. Por si ket nga një film e teatri për shkak të smundjes i thosha vetes, e ktheva në Tiranë. Benzin prapja parkova aty ku deshti ai. Nuk dija hynin salë me pa Tartufin, e kolegun qunat natë, sepse kur ndam, më tha po shkoj pak me poshue, se jam i lodhun dhe mi puthi prap duar të e belbzue, ma mbushe zemrën plot jetë sot, mor Kosovari im, më tha. Ajo natë fut e zez në ndau për gjithmonë, të e malanë kujtimin e i dreket një filmi, e vdik në vetmi e të e ju dridh duar e kam, me det që smujta me marë pjesë në varrimin e ti, se fatkeqësisht që shanshe zgjirim të gurizi në Shkodër, e regjizori Amerikan s'ma plotsoj dëshiren kure luta. Nuk guxoj prej producentit me ndërpret gjirimin më tha. Unë kur se harrova drek në fundit me ty Agim Kirjaqi edhe benzin tënë.
që mbeti shkret në oborën e teatrit kombëtar. Kështu shkruan artisti Çun Lajçi në publikimin e gazetës Tem. Para se të ndronte jetë miq të Agim Kiriakit në teatrin kombëtar, thonë se aktori nuk dilte nga shtëpia prej disa muajve, në teatr nuk shkelte më që nga viti i kaluar. Madje as rrogën që hidhi në llogarinë e tij bankare nuk arrinte ta tërhiqte, pasi duart nuk i komandonte dot, edhe kodin bankar harronte gjithmonë. Në familjen e tij i ndarë nga bashkëshortja dhe me i vajzë të cilën e pati larg që kur ajo ishte 2 vjeçë, janë përpjekur që t'i jenë afër në këto ditë të vështira. Para 2 viteve vajzë e tij e bëri bashkimin familjar dhe e mori në Itali, ku diagnostikua me Parkinson dhe nisi kurimi. Por simptomat e para të kësaj smundje ju shfaqin që në vitin 2006, kur ai luajti dhe rolin e fundit në teatr, thot Besim Kurti, ndërsa përmend rolin e Kiriakit tek Pjata prej Druri, ku ai interpretonte krahaktorin Pat Sulejman Pitarka, ndërsa kujton shenjat e para të smundjes. Miku i Kiriakit përmend momente nga shfaqja kur ai harronte ndonjë batutë. Në dialogun e fundit shfaqjes, kur babai Sulejman Pitarka i drejtohej djalit Titma, do me thënë Agim Kiriakit, që të mos e çonte në azil dhe i thoshte, me që ti nuk jetë dakord më merë me vete. Pikërisht kur Kiriaki duhet vijonte dialogun, ai thjesht kundërshtonte, si duke i nuk e kujtonte dot atë batut. Mbaj mend se Pitarka zemrohe, janë kohe, se si ai një aktor me eksperiencë, vinte në shfaqje i papërgatitur, por kush e dinte? Kujtja priste mendja se ato momente harrese ishin shenjat një smundje që do t'i shkaktonte kaq shumë dhimbje vuajtje për gjithë këto vite. Kur smundja u rëndua shumë, sidomos muajin e fundit, drejtori Kristaq Skrami, së bashku me regjizorin Gzim Kame, folën me ministrin e shëndetësisë për t'i siguruar aktorit një ndihmë më të specializuar. Ju shpjegua smundja dhe u arrit në konkluzionin se për këtë smundje ishte një klinik ku aplikoheshin metodat më të përparuara për Parkinsonin në Izrael, pasi e shtruan tek neurologjia dhe po përgatisnin të gjithë dokumentacionin e nevojshëm për këtë rast. Pas analizave të kryera, mjekët konstatuan se aktori buante edhe nga tumori në kocka, po ashtu edhe veshkat ishin rënduar së tepërmi nga azotemia. Një fatkeqësi e madhe, një koleksion i tërë sëmundjesh, thot Kurti, dërsa shton se e vetë një ndim që mund t'i afrohet tashmi anilacet e rimbursueshme, për të cilat kanë dërhyrë vetë ministri shnetësis, pasi aktori s'ka mundësi financiare për t'i përballuar. Shtrimi ti në klinik në Izraelite do t'ishte një mundim i kotë. Qastet më të trishta, si që rëfejnë mikët e ti, janë ato pak momente, kur Kiriaki këthjelohej për një qast, shevaj zneti gjiri pra në spital dhe për lotet, ose ato qastet ralla, dhe krejt të shkurtra këthjelimi, kur ai ju thot migve, do të mqoni në shtëpi. Kështu shkruan Admirin Apeqi në publikimin e Presë Albani. Dhe Agim Kiriaki undan nga jeta më 28 mars 2010. Agim i ulin në Kolonjë, në 27 janar të vitit 1950 dhe vdiq në vitin 2010, në moshën 60 vjeçare. Agim ishte i parapëlqyer i regjizorëve dhe rezulton ndër aktorët me potencial, ndër me elegantët, dhe me një finesë të madhe. Të e punin këtë njeri të rallë, aq sa thoshnin se ai kishte një sjellje aristokrate, si në skenë, ashtu edhe në jetën e përditshme. Janë të shumta rolet e interpretuara prej tij. Ja pra, ky ishte Agim Kiriaki. Faleminderit.